Fermerët spanjollë dhe francezë bllokuan rrugët për gjatë kufiret përmes maleve të Pireneive të hënën përpara zgjedhjeve të Parlamentit Evropian për të protestuar kundër asaj që ata thonë se është konkurrencë pandeshme nga jashtë Unionit. Në fillim të këtij viti, fermerët bllokuan rrugët për javë të tëra në vendet anëmban bejës duke thënë se përballen me kosto dhe taksa në rritje, burokraci rregullore të tepërta mjedisore dhe konkurrencë të pandeshme nga importet e ushqimeve të lira, kryesisht nga Ukraina. Në zgjedhjet e BE-s që priten më gjatë deri në 9 qershor, fermerët francezë dhe spanjollë përdorën 10 traktorë për të bllokuar të dy anët e kufirit në autostradën AP8 në vendin Bask dhe autostradën AP7 në Katalonjë. E qenë se kemi zgjedhje evropiane, le të shohim nëse politikanët tanë marrin seriozisht sektorin dhe dëgjojnë kërkesat tona, tha për Reuters një fermer spanjoll. Javët e protestave të fermerëve detyruan BE në maj të zgjasë kompensimet e subvencioneve me 6 muaj për të mbështetur sektorin bujqësor të bllokut. BE gjithashtu shfaqizoi disa pjesë të politikave të saj kryesore midisore të marrëveshjes së gjelbër, që sjellin uljen e emetimeve bujqësore nga autorrëfyesi i saj 2040 i klimës. Në kufirin katalanas me Francën, fermerët luanin futboll dhe gatuanin ndërsa bllokuan kalimet, duke kryuar rradhë të gjata makinash dhe kamionash.